Shenjtori i ditës. Më 11 të këtij muaji festojmë kujtimin e apostullit Bartolomeut, një nga 12 apostujt e Zotit, i cili predikoi në Indi dhe Varnava, bashkëpunëtor i apostullit Pavlit, peshkop në Kipër në shekullin e parë. Kujtimin e dëshmorëve Theopemptos bashkë me katër të tjerë, dhe kujtimin e oshënarit Varnava, themelues i skitit të shëndrinisë në Veltsuka të Rusisë në vitin 1445. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, O Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Apostull Varnava. Apostull Varnava, një nga të 70 apostujt, hero apostull i dëgjuar në Antiokisë dhe rrjedhimisht udhëheqës i të krishterëve të atijshëm, ishte një hebre levit nga Kipra. Ishte një njeri i mirë dhe plot me shpirt të shenjtë dhe besë. Ishte tepër human, kishte shitur arën e tij dhe parati i hodhi në arkën e përbashkët të kishës. Nga Josi që quhej fillimisht mori emrin Varnava, që do thot bir predikimi dhe ngushëllimi. Madje udhëhoqi Pavlin në fillimet e kthimit të tij në besimin e krishterë. Me porosi hyjnore, u zgjodhe u dërgua bashkë me Pavlin në Kipro e në Azinë e Vogël në udhimin e tyre të parë apostolik. Në vitin 49 morën pjesë në Sinodin Apostolik të Jerusalemit, ku çliruan të krishterët nga dispozitat judaike, por më vonë Varnava u tërhoq. Duke programuar kështu një udhtim të dytë, u ftohen me njëri tjetrin sepse Pavli nuk e donte nipin e Varnavës, Shën Markun, sepse i kishte braktisur gjatë udhëtimit të parë. Kështu pra Varnava, duke marrë me vete Markun, lundroi drejt Kipros, por të dy apostujt nga sa duket kanë bashkëpunuar përsëri në vitin 56. Sipas të gjitha gjasave, Varnava veproi më pas në Aleksandri, Rom, ndoshta edhe në Milano. Së fundi, izraelitët e Salaminës së Kipros, duke pasur kështu smirë ndaj krijuesit të kishës së atijshme, e qilluan me gur dhe e hodhën lipsanin në zjarr. Por ai mbeti i paprekur. Kur një heretik, kryepiskopi Antiokisë, përpiqej të nështronte kishën e Kipros, apostulli ja zbuloi në vizion varrin e tij, episkopit të Zelaminës Anthemit. Dhe vërtet lipsani i tij nderuar u gjet duke mbajtur në krahror Ungjillin sipas Matheut. Apostull Bartolomeu. Një prej të 12-ve identifikohet me apostullin Nathanael, sepse në Ungjillin e Matheut, në Kreu 10 varkun 3 dhe në Ungjillin e Markut, Kreu 3 varku 18, në Ungjillin e Lukait, në Kreu 6 varku 14, por dhe në Veprat e Apostujve, në Kreu 1 varku 13, rënditet tek nxënësit e Krishtit vetëm si Bartolomeu. Ndërsa në Ungjillin e Ioanit, në Kreu 21 varku 2, vetëm si Nathanael. Gjithashtu, gjithnjë përmendet së bashku me apostullin Filip, ndërsa në Ungjillin e Ioanit, në Kreu 1 vargjet 46-52, pikërisht ky i fundit e solli tek Isui. Rrëdhimisht pra nga dy emrat që kishte, siç e kishin zakon hebrejt, Ioani të pëlqente Nathanael, që do thot dhuratë e Perëndis, në vend të emrit atëror Bartolome, ku hebraisht do thot biri i Tholomeut, nga i cili konkludojmë se do të ishte më i njohur. Ai rrithet nga Kana e Galilesë dhe u thirr nga Filipi për të njohur Mesin Nazaretasin. Edhe pse si njohës i ligjit të dhjatës së vjetër, e prisen nga Betlehemi, shkoi përfundimisht tek shpëtimtari, i cili e lëvdoi si izraelit të kulluar. Madje i shpjegoi se kishte parë ndërsa ishte larg në një pemë fiku dhe i sapo ardhuri i habitur thirri Rabi, ti je i biri Perëndis. Mësuesi e siguroi atëherë se në të ardhmen
do të shihnin mrekullin më të mëdha. Si pas traditës, a i predikoj tek indianët të cilve u dorzoj ungjillin si pas Matheut, por a i u kryqësuan nga idhujtarët në Armeni. U vendos nga besimtarët në një arkë mrekulli bërse prej guri që të rishte turma njerëzish. Për këtë, të pabesët e hodhën në det, por a ju lundroj në ishuj Lipar në verit të Sicilis ku e morën si që kishte porositur apostulli episkopin e atjeshëm. Me qënë se nuk ishin të një mëndije, përpiqeshin të atërishnin disa në një drejtim, të tjerë në drejtim tjetër. Ajo mbeti e palëvizur drejsa kërë prifti e lidhi në dy dema, të cilët e quan lirë shëndiku. Rrugës, largoj një ishull të vogël aty afër që nxirrte ujrat të nxehta dhe dëmtonte Liparen. Kur ishulli u shkretuan nga Agarinejtë, e morën banorët e Beneventos në Itali. Sa më sipër kremtohet më 25 gusht, rreth vitit 1000 Lipsani u transferua në qytetin e Romës.